Arestohet me urdhër të prokurorisë së posaçme Viz Berberi, drejtori i përgjithshëm i autoritetit rrugor shqiptar, s'pa ka ngritur ndaj tij dy akuza, korrupsion pasiv dhe pastrim parash, bashkë me të janë arrestuar dhe dy biznesmenët, Elvis Lami dhe Walter Begaj. Gjatë një kontrolli të ushtruar më herët në banesën e tij, sekuestruan pound, euro dhe lek me vlerë totale rreth 4 milion lek të reja dhe disa piktura të shtrenjta. Këto hetime kanë nisur nga vetë SPAK pa denoncim. Ati janë sekuestruar celular, laptop dhe disa dokumenta. Klan News ka mësuar se nga këqyra telefonave celular janë zbuluar komunikime mes tre të arrestuarve. Hetimet po kryen nga prokurori i SPAK Dritan Prenci. Nga hetimet rezultoi se Viz Berberi ka dhënë 6 tendra nga të cilët ka përfituar para. Tre të parat në vlerën e mbi 137 milion lekve i ka dhënë gjatë kohës ku ishte drejtori i Agjencisë së Eficiencës së Energjisë. Tre tendret e tjerë me vlerë 102 milion lek i ka dhënë gjatë kohës kur drejton të autoritetin rrugor shqiptar. SPAK deklaron se Viz Berberi ka kërkuar, ka pranuar dhe ka marrë nga shoqëria Net Group SHPK, përfituese e prokurimeve publike, shuma të parregullta monetare nëpërmjet shoqërisë DAM SHPK të kontrolluar prej tij. Marrja këtyre përfitimeve është realizuar pas fitimit të procedurave të prokurimit nga ana e shoqërisë Net Group SHPK në zotrim të shtetasit në nëntim Walter Begaj, prokurime publike të zhvilluara me titular të autoritetit kontraktor shtetasin e Viz Berberi dhe më pas kanë kaluar vlera monetare nëpërmjet transakcioneve në drejtim të shoqërisë në zotrim indirekt të shtetasit e Viz Berberi DAM SHPK me përfitues shtetasin e Viz Berberi. Gjykata e posaçme do të zhvillojë seancën për verifikim të masës së sigurimit brenda 48 orëve. Berberi dhe dy të dyshuarit e tjerë do t'i japin shpjegime para togave të zeza.